Përshëndetje vëllazën e motra të gjithëve, pra sot e kam një lutje tek ju, bëhet fjalë për një tre djem nga Kosova kanë ardhur për me viza punës dhe nuk po mund ta gjejnë një banesë pra me qira dhe për atë arsye ju drejtohem juve që t'ju ndihmojmë konkretisht pra në qytetin e Paderbornit. Numri i telefonit është +49 157 562 85 273. Do ta shkruaj edhe këtu. Ata djem pra vetë sa kanë ardhur, para kanë për ta pagu, por si që dini në Gjermani, gjermanët ja u kërkojnë pra tri lonat e fundit, pra tri rrogat e fundit, dhe ata nuk po arrin pra se ende se kanë hap xhirollogarinë. Edhe për këtë arsye, pra, kushdo që e njeni dika në atë zonë, apo jo që keni vetë, shpërndanja, dërgonja videon, pra, në t'ju bën zgjidhje se shmang këta djem të thërën dhe bënjë një lutje të kon që t'ju ndihmoj. Por duke marrë parasysh, unë jam dikon rreth 500 km larg asaj zone, për atë arsye që unë po drejtona të ju, vllazën e motra shqiptar, pavarësisht nga do që vini, hap një derën, pra ndihmon ju, nuk jam të ju thonë fal, por thjesht gjenja. A po kupton se di që keni mundësi. Unë ju përshëndes të gjithëve me respekt. Muhamet Bajram Mehmeti, kaloni sa më mirë.